shqiptare duhet me ruaj traditat, por jo në mënyrë statike, por në mënyrë dinamike. Që aty ka erdha nxënësat fëmijët parashkollor këndonin në anglisht. Po i humbim në ato tonat. Traditat, po dhe jo, varet prej familjes. Disa familje ende i ruajn, disa i kanë harru komplet. Po mirë është mi ruajt që mos i harrojmë. Mos kontakti, po shkojnë jashtë, në Evropë, po shohin atje gjona tjera. Unë kom thonë, na që shkojmë në Evropë, duhet me marë vetëm atë mirën për ty në. Ndërsa tonë po kopjojnë, edhe kjo është që traditat atër po shduken. Një profesor arbresh në Firenze të Italisë, Giuseppe Ferrari, a i thotë, shqiptare duhet me ruaj traditat, por jo në mënyrë statike, po në mënyrë dinamike, të i zhvillu, se cila gjenerat me lonë vullën e vetë të traditës. Në rëshojnë, pëse mësë me ndryshu? A statike me meta? Ja, markur. Që aty ka erdha nxënësat fëmijët parashkollor këndonin anglisht. Po i humbim në ato tonat. Pse përndu kjo? Ha? Pse nuk kena ndjenja këmtare. Mendojnë ato dy edukatore se kumë di se shka kanë rrinj. Po i humbim që në parashkollor ja humbim fëmijëve atë se shka në kanë dhënë gjyshet edhe në natona. Ndryshime sigurisht që ka, jenë bo me kohën, por në qofë se më lejani me folën, tash nuk di sa lidhë kërë me bashkimin evropian, po i trendi i ri, për shembulli, mund pëngon i emnave pa kuptim shqip, asë një emër, pa kjo më pëngon shumë. E të dash më s'ka lidhë, që shtu pëlqenë, le t'i bojnë, po emrat edhe programet në për televizionë më duke që jonë krejtë, pa asë një kuptim, për shumë dhe për qëllë ti mështë marrë me shumë buj konkret, po shtatë të televizionë e mirën me temën e ditës, njëti, i thrasë në disa kështë analistë të sen, për të njëtën temë, shtatë të televizionë, edhe unë po detyrojë me kështë televizionë të huja, ndoshtë, asë së po kam shka shikojnë televizionë tona. Mosës matë më dhe po i bëllqenë, trive, moshave treja, sigurisht, pra ndaj po bojnë ashtu. Që do kodet vjetra kanë nuk janë ma. Përgjithsi e haru traditat që ke pas tash kod moderne të rrit do ke për filin nuk ka kush me mësu edhe da ma, që me e matë më shumë nuk i mësojmë, kështu që dinamika jetës ka ndryshu bas dinamikës edhe traditat dal ka dal po haruen. Dinamika jetës është më thonë shkollime ato, nuk kanë kohë, kanë obligimet e tyne, kështu që dhe prendrit faje kryesor është të prendrit. Mirë po, bja imponu se për shabull një familje e cila ka tradita jo edhe ja thët brezave tri, mirë po disa veti kanë haru, normalisht që s'pojnë bja pësove tradita tjerve.